Në 80 vjetorin e përkujtimit të genocidit ndaj shqiptarëve të Shamërisë, Parlamenti i Shqipërisë mbajti një minutë heshtje. U preshin në paqë. Kryetari i Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet Shpëtimi Idrizi deklaroi se genocidi nuk ka mosh dhe se çfarë ka ndodhur në 1944 nuk mund të harrohet kurrë. Një përgjigje Idrizi ia dha edhe kryeministrit grek Kyriakos Mitsotakis. Ne nuk fajsojmë sot popullin grek, por politikën zerviste të kohës dhe padyshim edhe qëndrimin e sotëm, ku shohim se asnjë qeveri greke për 80 vite nuk more guximin të shikojnë sy krimin kolektiv të parëve të tyre mbi të parët tanë. Me qenë se kryeministri grek Mitsotakis dje na kujtoi fjalën e urt greke që si do biesh në gjumë dhe do flesh, unë sot po i kujtoj një fjalë të urt shqiptare që thot u i fle, has mi s'fle. Nga foltori e parlamentit, Shpëtimi Idrizi tha se Greqia ende sot glorifikon kreun e genocidit të çamve dhe bën eurodeputet një person të dënuar, referuar Fredi Belerit. Duhet i vit turp kujdo individi që në kohën tonë e një vënd europian si Greqia gjenë guximin që të shkelë mbi viktimat e të bëjnë heroi kriminelet. Është e çuditshme se si Greqia, kriminelë si Napoleon Zerva i shpallë heroi dhe ungre përmendore e shpi muze, kurse njeri unë me tre emra dhe me tre dënime për burg e bën eurodeputet. Kreu i partisë që mbron të drejtat e shqiptarëve të Shamërisë kujtoi edhe faktin se si Greqia, vend antar i Bashkimit Evropian, ban ende në fuqi ligjin e luftës me Shqipërinë. Kjo është Greqia Evropiane. Ka 84 vjet që mban në këmbë ligjin e luftës, gjendën e luftës dhe pasojat e saj me Shqipërinë. Por po kjo Greqi ka 80 vjet që jo vetëm mohon genocidin mbi shqiptarët e Shamërisë, spastrimin etnik mbi shqiptarët, por mohon dhe ekzistencën tonë. Nga mosdënimi i genocidit dhe spastrimit etnik, nga mbajtja në këmbë e ligjit luftës, nuk vjen asgjë e mirë. Shpëtimi Idrizi u referua një shprehje kur tha se një popull që haron vdes, por ai tha se bashkë me kolegët e tij e kanë sfiduar haresën.